Edhe për kundur ligjit të paralajmruar për zjedhjen e statusit të pëntorve të falimentuar nga ana e kryeministrit Nikolo Gruevski, megjithatë të falimentuarit nga shoqata Unit shprehen të pakënaqur. Lidhur me këtë, një ndër udhëhecit e shoqatës Unit, Ali Osmani, na deklaroi: "Na nuk jemi të këndë me këtë ligjin e prinerit tonë Gruevski, se për që ta se si jemi të këndë, se nuk ka të në jelon ke dhe isi qajzive, i li socialze. Socialze po ka dimi dinon, i apka hek kejde, a i se qaj një bank se marin. Por Gruevski, shto shka pëton me përnu me këtë ligjin e atina, na s'pajtohemi as një. Pse nuk pajtohemi? Nuk pajtohemi se 25 vjetë, edhe pin 2004, 2013, ku isha dërgjavë në fabrika, në shtetë ku shenë konë ato. Ku koha, shto, ja. Ato janë veç o kolla veti, ku isha i koha i. E që ati në vjep 7.000 vete. Do më thonë se na nuk jemi të knash me prinerin. Me Gruevski, unë dojë mi a shunë i lutje atina. Për shkatë lutje mi a shunë. Ne të morën masa për e së qajst. Ne të interesot për e së qajst. Na nuk jemi në zërë për reklama, shë i marën në për qitet, të shkupit. Edhe u këlla veti, shë i ka ato njërës të vetë. Na jemi të knashe shë për një ka shërë bukë, së mujë me jetuon, së kemi bukë përshka me jelonjë një fëmijëve të shpija, edhe du me thonë se hishë kur gjatë si jemi të knashe. Sindikati nuk është me neve, sindikati është me Gruevskin, sindikati nuk ka kundra neve është, për që ta na ishtë rekuatmi se sindikati se e lipmi Zhivkin më në orëllë këto, edhe më në dhonë, për shka neve nuk në përkra, sindikati si sindikat. Duhet mësë pari, duhet pëntorët mi përmbatë të në me shku të Gruevski, sa duhet parë në të morë, mësë më të rëshonë parë ti, vetë se na jemi të knashën në të në përbajën edhe. Edhe një përja për shqiptarëve tonë, komunës Lipkovës, Komanovës, ku janë, të gjithë në të lejmërohën, të komiteti në 4-4, ati shkruun unit numër një shkruun, edhe në të lejmërohën, mi shkruiten për për penzijat, ta që jemi të akot për penzijat, për mi morë ku shikoni 15 vjetë punë, edhe 53 për gra, për borë është. Ndërkash Liljana Gjurgjevska, kryetare kësa shoqate, në thasë se me ligjin e paralajmëruar, ndër 1200 të falimentuar, ku manovar nuk përfshijen asnjë, pasi që nuk i plotësojnë kushtet e parapara me ligjin e fjalë. Shi për këtë arsye të falimentuarit Kumanovar paralajmërojnë protestat të reja në shenjë pakënaqësie për mos rregullimin e statusit të tyre.